U rikthyem bashk në studion e sonte, jeni me emisionin më të mirë të verës, që keni mujt me ndjek edhe me qenë pran televizorit edhe me shiju çdo bisedë dhe çdo material që përgatisin për ju. Pas ulqinit, Lotinës, kemi ardhur në studio për të filluar një bisedë me një prej këngëtarëve më dashura, më simpatike dhe më të lezetshme që është bashku tregut muzikor këto viteve të fundit. Është Angjëllusha Saliu, ku do të diskutojmë shumë çka për verën, për planet dhe gjithçka që ka të bëjë me jetën e saj. Mirëmbrëma. Angjë, mirë se na erdhe. Është interesant puna që sahere kemi, sahere paralajmërojmë Angjën, ose nëse nuk e paralajmërojmë, vazhdimisht na shkruajnë njerëzit edhe formojnë grupe që na shtin mua e shpendin edhe kërkojnë me të pasove ty në studio. Edhe tash unë e thonë shpendin... Ishtë besnik panca. A mo te për besnik. Edhe në momentin kër e qiti Angjën një fotografi, edhe tha që kam e qenë në emision, me njerë komentet vazhdimisht. E pytet për neve, Me Angjën kena me fojt shumë shka, jo për veç për fonë, zati tu shumë besnik, po fillimisht të regëna Angjën që shnisi vera për ty. Fillimisht faleminderit shumë për ftesën edhe shumë kënaqësi me konë me juve dyve bashkë. Sidomos kur i pëlqen njerëzit si njerëz mas pari, që sheni jo dy shumë simpatik edhe shumë të mirë për ekranin, shumë kënaqësi me konë bashkë. Faleminderit shumë. Kemi folë shumë qka, po ja këllojmë dështa me fancat në si përmendin fillim edhe se sa besnik janë Angjë dhe qatë gjithë kozë për krajt, mbështesin edhe e kini një pik dopt shumë. Unë e veqë e fillova, po Angjë e haroj piti. Jo, menova që po... Qushka një zvera, Angjë, para se me kalu të fancat, ma si veqë e bona piti. Po vazhdoj me Adelinën. Po Adelinë vera si për krejt tjertë edhe për neve kanë... Halo nuk ka fillu ajo ngarkesa e madhe, po vetë ideja kur vjen kërriku, dhe që është si stresohësht, kopë stresi edhe pse, unë jem shumë halo e rejnë këtë farë punë, po ja kumë njësa është me përjetu edhe one. Me të kalëzu drejt vitet që kanë kalu, dhe që kam kërët ma letë, nuk e di pse, ta është që është për stresohëna pak ma shumë. Në është ta përgjithsia, ta është me madhe. Në është ta që kjo nuk pedi. Po e kumë cek disa herë, nështë ta që jem në stop me mamin, për me ma bënë shumë të letë, se nuk e kam atëfar barën krejt një vete. Po shpesë që i kena me pasë shëndetin edhe forcen që me përbalu mirë, me kalu mirë, që në qatë uneja që kemi me kohën prezent, të ato familje që nga kanë zgjedhë neve, me kalu mirë. Se si do mësë për ta, me të të një kujtem i mirë. Se nështë ta për neve, ose për njerës që e bojnë këtë punë, mundet me kohën është ta një ma shumë që ashtu njerës të shohin, po na e dhoj maksimumin se njerës që pe bojnë darës, unë ata e kanë sifte që thojnë ana dhe kena qef me kalu shumë mirë. Kështu që përshpesaj ka me kalu mirë sezona për krejt, duveç për neve. Para se mund dalë të fancat, mas jemi të kë sezona, jënë shumë ta tash dasma të krejtua hengjët familjare, ku shumë kanë qef me të pas ty edhe mamin bashkë me jarë këtu, përsa ndështë ta është përgjithsi hengjë për ty që me martu dikon, me qenë pjesë aty, me po pas taj dikon që po knaqët me ty edhe që mi jam i alumëtëru ndështë ta natër ma të rëndësishme njëtë. Po që shëtësi ka ma herët, po du me konë shumë e sinqertë në fillim, jo në normal që unë e kumë ditë ku përshkoj edhe pse përshkoj, po dyqysh mu dohke ma shumë interesant se sa përgjithsi. Abdyn është ta eksperiencë e re dhe nuk nalësh me mendu në është ato farë antë negative, po veqë që shion. Po tash se cilin herë në është ta dhe vetë të rritë, i kupton senët shumë andryshe, edhe i merë me seriositet pak matë malë. Kështu që është ndjenjë e mirë, tash mas pari është shumë privilegjë, Muj me qujtë privilegjë se këngëtar ka shumë edhe darsma ka shumë edhe ka këngëtar për krejtë. Po dikush kur cirë ty, ka ashtu të raste, për mu jo në shta shumica, po mamin që e thirin ashtu kanë ndru në shta që kur e kanë i nejnë shpe me të pas ty me knua të. Po tash ashtu thirin edhe kanë qaf me kone dhëmë prezente edhe për mu është shumë djenje mirë. Se nuk ka shumë ko që në kom hi në muzike dhe kur është që diko është thirë dhe ka qefti me kona të, është shumë djenje mirë, normal, se është një farë suksesi në karirën tonë. Pikër është të ku du mundu alinë, që sepse duke u bazur të stilit, mëra që shke fillu në muzikë, të ajo se si duke, shka pas shumë pytje për njerëzve pse me muzikë populore, edhe pse jo me një zhonër tjetër, kështë që ndështë ashtë koha me u do një përgjigje krejt atyne që e bojnë këtë pytje vazhdimisht. Shumë shpesh kom hasën në këtë pytje, nështë ta për idejnë që jam pak e rinë mosh edhe stili, se gjithmonë një mësu nështë ta me po këngëtarët e muzikës populore femnat në këtë rast, me një paraqitje serioze,
Normal që duhet me qenë serioze se zhandri është i tillë. Po për mu është shumë më pari kënaqësi edhe shumë, me shumë respekt e trajtoj zhandrin popullor se është i joni. Edhe nuk besoj që dikush mundet me të dashtë ose ti nuk mundesh me dashtë diçka tjetër pa e dashtë ato tonë, kulturën tonë. Kështu që nuk më hezitu asnjëherë dhe nuk kuptoj pse duhet më bëj kjo pyetje se kur gjithë s'ka të keqe nëse një qik e re kish me knu popullore. Unë është me pas një parashitje okej, okay, një parashitje me veshje që jenë në trend, po ndërko me këndu popullore. Edhe që ka menoj që pëllina që të pak të fansat këtë rast që jenë shumë të vogla, edhe mund pëlqen që nështë a përmes kongë vetëmi ato mujnë me ngu popullore. Apo këta nështë menoj që është një farë ndikimi mirë dhe një farë influence mirë në atë pjesë publiku që mu më dëgjanë. Edhe shumë dikush mundet me thonë që nështë e kom pas ma letë, e kom pas shumë afshqish që kom kënë popullore. Se nuk e komendu asë njëherë me kënë popullore kërë më konë ma e vogël, edhe besoj që shumë ma shpejt nështë e kësha gjitë vete në për zhandre tjera, po nuk kom hek dorë për ato dhe nuk ka qenë asë njëherë do me thonë dikemi mamit, ose me thonë ja ka imponu mamit, atë që ka e kom cekë saherë. Unë e mëj me thonë lirisht që kom qenë e imponume në shtamë në muzikën popullore. Jo me omarë në shtamë. Po, jo me e zgjedhë unë me këndu vetë. Unë e kom zgjedhë vetë, se më ka pëlqy, edhe jem shumë rahat. Edhe kështu po vazhdojnë shumë sukses shumë, po dhe në alë ishim pak edhe të projekti fundet muzikor që ke publiku, një kong e cila ko rritëm, e cila është gjirun bregdet, një videoklipi mirë, i lezet shumë. E di që ke qëndru një ko atje në kohën kur folë shumë për biseda e gjona t'ila. Kështu që so a je knaqin sepse ke pas ko me i po reagimet e njerëzve në ndërko prej kur është publiku projekte. Po, kjo kanga ka qenë pak ma ndryshën është ta prej projekteve që i kompru diri tash, se projekte të mija janë ta ma populore, në thënë ati zhondri. Kjo ka qenë pak ma ndryshën, po nuk kom hezitu se nuk është shumë jashtë natyrës të kangve tjera. Është të vërtet që nështë anë ritëme, në orkestreme, në stil është pak ma ndryshe, po prapë është mrena natyres, është mrena natyres stilit që unë e këndoj, do më thonë, unë e këmë këndu këto, që e këndoj një kong tjetër populore. Se nuk unë është me dalë jashtë, që unë anë jashtë lullave që të ikinë se cilin kong tjetër. Po nuk ka qena e fa ndryshimi shumë drastik që më thonë, që është po pritë të se që ka pëndo, që shpeshon e vetën që atë, nuk mu ka duke diqka shumë ndryshë edhe për që ato ka pas, do me thonë, e kom vrej që e ka kap një pjesë tjetër të publikut nështëta. Se ajo që nështëta nuk e preferon nështëta shumë populore, ka që një farë të mesi, besoj që e kom gjetë ashtë pedi. Tregove që është ma fështirë nështëta më marrë me zhanrin populor, se përgjësia është ma madhe pastaj që kërkesat për mi u bashkua një që familjari janë matë mdoje se sa ata që miren me zhandër tjera, par ki mëndu në e me eksperimentu një, më marrë me diqka R&B, pop, ose diqka. Se zakonisht kjo pyti bëhet, se zakonisht këngëtarët në moshtë rejim, nësume i pa në zhandër tjera. Pastaj nëse veq ju i në populore, si hynë një moshtë pak ma, ka moshtë ma e mes. Nuk besoj që tash është problema jo punë, se ma moti ka qenë pak tabu në shta me u përzi zhandrët. Nuk më i me thonë që unë e ko me dollë me një zhandër tjetër, po më i me thonë që nështë ta kishë me koni interesant nështë ta një duet me një rrimë tjetër, po nuk më i me thonë që kisha me dollë jashtë natyres ta mas njëherë. Nuk e para me ndojë. Veç kur... Ko me qenë që kjo, po nështë ta me eksperimentu pak, po jo me dollë jashtë kërnizave. Por, kur ke hy brenda këtyre kërnizave, a ke mendu që ke me pas një ndikem ka ismat të njerëzit? Une e di, për shambull, në ajenjët nërëshme familjare, ku më ka rastis me qena, për fejesa, dos, me gjonat të tila, indëgjoj vazhdimisht kongë të tua, dhe indëgjoj vazhdimisht nuse duke zgjedh me dollë, me u prezentu me kongë të tua, dhe ndoshta ke pas, a ke mendu në njerë që ke me pas këtë vendikimi të një numër ka që madhi vojzave? Jo. Du me konë shumë e sinqerte, jo. Tash nuk po du me thonë që s'kom pas që me pas sukses konga jem, se nuk është ashtu. Ti se cilin projekt që e po... Kom duke konga Kanadji, që është një prej kongve, cila une kom dëgju vazhdimisht kudo që kom qenë verën e kalume në për Kanadji që të ndryshme. Nusja gjithë mund ka hyrë me këtë kong. Po, Kanadji që ka qenë si risi për atë tem që është trajtu, po lindat e ajo, a e kom pritë në shtatë që të reagim, jo nuk e kom pritë, sa do që për një këmëtarë është shumë djenje mirë kur pritët konga mirë, po të jasë njerë nuk mund është me ditë cila kongë ka me dhezë, që shpeqojmë na, cila kongë ka me u pranu ma mirë.
Ta është e ka na gjegje, ku më cek edhe ma herët, kur s'ma ka morë me një që mundet me u prit. Ashtu, po besoj që forma që është trajtu konga, ajo ka qenë risi. Se deri në atë ku ka pas kongë shumë për kanë gjegje, po zakonisht një kanë qenë kongë dhimshme, edhe vajtu, se në atë kuptimin e kanë kojt qysh po ka nusja, qysh po mëzita. Që tu ka dhimt nusja që po ma kojt. Tu ka dhimt nusja që ka shtu me kojt. E, një zanë që se këmë thonë asë një herë, kërë e këmë një tekstin për e rëtë parë, kërë e këmë pashë ato hoj, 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 thash, kur njëtë se kënoj këtone. Ti për më do këtë diqy shumë bukë folje, kësha mami që shme me dojë, zdo me kaj të nojë. Për dhe ke janë që ashtu kanë kënu, abdina e është realiteti, se mësë me kënu. Me që, Ingje, ti ke këndu shumë nuseve, realisht më ke të regu që ki qef me buka në gjë, që ki qef më bu nuse, mi vesh veshje tona tradicionale, kur për të shuhim ty, kur kanë me të këndu ty, në kanë në gjë. Kur ka vartë të dini. Shumë herë të jakinisat. Aja hopi fundit është e matoshë dhe shkove. Se kur është e shumë e madhe për njerëzit, është edhe për jetën personale. Pa vërsisht që ju mundoni me shput profesionin me jetën personale, është e pashkoshme. Sepse e dim kur është e madhe njerëzit për me dit ma shumë për juve. Po, po që ashtu është. Jo, në që shë kom cek se edhe në me intervista me ty e kemi cek soher, po në kom qef, shala kom fatin me të pas një martes, që shë kom mëndru one, po kanë gjegjen gjithmonë e kom mëndru, edhe kom mëndru kanë gjegjë tradicional, që shë në mësuna. Jo me të vajtu. Edhe me të vajtu mirë është, dhe vajtë falë e zetin e vetë. Për që aqë kusë atë nga ljumash. Po. Vajton mami. Po, edhe në fund kanë gjegjë me kënë kongër, të nështë du me kajtë. Po, jo, njëherë nuk ka kur gjohë. Po, shumë e qefe presat, ato se shumë i kom qefë qëto senë. Unë edhe të naj kush ku shkoj për kanë gjegjë, ku shkoj si misafer. Jo, nështë ta është që shkoj me këndu, po edhe kur kom shku si misafer të naj shoqë, si të naj familjare, shumë i shiaj ato farë dhe procedura që i kemë. Më ndokën shumë të zekë. Që të zdu me kajtë, hoj, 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 me mërzit në anën zgudzoj, dhe resa kjo kongë ishtë në krejt me kajtë, dhe që në rrësht për tekstin që. Edhe për kondërfalti që është ritmike. Shumë e vërtit. Unë e kur... A, që ka dini jo. Ja. Edhe të këci edhe të kajtë. Bashke ideja ka qenë mësë me kajtë, po për ime është bashke ideja që mësë me kajtë, ta është në kajtë. Ingje krejnë punë që ka janë pjane për vere, di që jeni shumë të angazhume, bashkë me mamin jeni në përmëramjet shumë të edhe që shumë ma herët, nga shumë njerë që ju dojnë edhe kanë qefë një pas në përgzime familjare, po që ka tutje sa u përvejt projekteve, a ka me nasil edhe diqka të rejë. Këto mujtë ofër, do me thonë këto mujtë e nëzetë korekt gusht, nuk kam e pasë rurje të rejat, se vëse kemi lansu kong tash frekë dhe pëjlojmë ato me hecë. Besoj që ka shtatori, tetori mas lartëti, kanë me ardo projekte tjera, kanë me ardo duete, po nuk po i kalzojmë të isa të afrota dhe pa koha. Po ka me pasë risi si vjetë. Duete me zhondrit në njëjtë, apo ka me pasë në një kombinim tjetër? Nuk e ti. A, e nuk është specifiku diska. Nuk është specifiku, po që është ta shpenti, po këna qef me eksperimentu pak. Se e pyta faktikisht e e shonë shërqëri me shumë artista tjerë që jënë gjondri tjetër. Shtë që kur është është një e mirë, pa orë një ide nuk është. Veqë kuptum që me eksperimentu, po se po. Ingje, këna e si gjithë morë me pasë në studio. Fajnë dirit që gjithë e ku për emisionin sonë të. Fajnë dirit shumë edhe juve, gjithë morë kënaqësi me punë me juve. Fajnë dirit. Shpendë pëllidhët me dosmat, materialit që kena me sielën vazhdim, sepse përveç muzikës një rëndësi shumë të madhe nuset së fundmi kushtojnë edhe lukut, edhe veshjes, edhe gjithë shka tjetër, ma dje harqojnë shumë amaramentëse për mramin e tëne që konzerohet një mramin e shumë e veçantë. Kështu, me këto ka të bëj materialin vazhdim? Po, materialin vazhdim ka të bëj pikërisht me rëndësin që i kushtohet dukjes në dosma, po dhe përfitimet maramentëse që i kanë gjitha ta persona që mirën pikërisht me këtë... Veçanërisht frizier katë. Veçanërisht. 250 euro, kushtojnë me se dorë mu bonuse. Dash marta, unë dash më së marta. E ndjekë materialin, minimalja. Unë është me bu flok të dhe vetë. Për sa do kështë vizë një. Unë është edhe grime dhe atë unë i fundit. E ndjekë materialin për detajet të tjera. E ndjekë materialin për detajet të tjera.